Se i po për t'u habitur, do më thënë dashuria që ka pasur për vllajin që nuk besoj se e ka njohur shumë, sepse i vllai po e ka paratisur e ka njohur derisa ai iku atëre, ky ka qenë të 10 vjeç atë 10 vjeç atëre, pastaj i shkojnë në shtëpi të fëmijës se ju shua të vetët. Një vllai kishte dekur 136 në luftë për Çamrin ai Derziu. Erdhi i bëri atë i varrin. Më thoshte mua do më gjesh se ku e kanë fotur kur ka vdekur edhe ku gjendet atë tjetër, i shkon varrezat të Janinës tani i thashun edhe i thash për një konsul që kemi atje. E kish ndihmuar ai po gjendën se atje grekët kanë ca zakone një qikë si jo aj të kulturuara sa qikën kur të kohesh me ta për ata që janë të huaj. Me gjitha ta i a bëri varrin dhe fejzës atje në Lepenicë. Dhe kishte mëra këthej në Lepenicë. Kur u këthej në Lepenicë, ajo, zonja ti dhe të vetë. U varos në Lepenicë? Po, po, ka ardhë këtu. Nga Amerika, nga një e lama net varos në Lepenicë? Lajqë do vitin në Lepenicë. Edhe janë zbatuan, familja më kërkuan dhe mua të them dy lafe dhe në atë, si din që... Do t'a japim pastaj, lafin tuaj dhe lafin e profesor Gjufit për... Edhe Gjufit... Për zotrim, po undoja më partë dhe gjëja nga goja juaj këtu në emision. Tre herë në Burg, do më thënë pas ka pasur një jetë të zezë. Të zezë dhe bukur është se kishte në emër të vëllajt. Ti e fillon të aktakuza, vëllaj i armikut betuar. Të imagjinon që për 55 vjeç vazhdimisht në goditje, po pra, vetëm për vllajt. E shpun në shtëpi të fëmijës atëherë që nuk që përhapur shumë lufta kundër sadikut, se s'kishit marrë akoma rrotullit e veta të ardhurit në pushtet. Mbaroi shtëpinë e fëmijës dhe u interesua një lënjat nga jeti, më i tha, këj shkreti, nga Lepenica. Po të veshtë në për oficer të mërë, më vetë ata kërë shkete, shëtë bëte, shpitë thmis, e shpun, shpitë thmis. Pa më shërvitin, kujtohet në shkollu shtarake, ta pa shpitë thmis. Në shkollu shtarake që komandant një general nga Vlora, po aji pas kështën i flakt kunder këti Sadikut. Të vlajt. Edhe shenjë ditë regjistin, më qësh kjo nga Lepenica, më thërësin që. E thërë, i kujt jeti në Lepenica? A i një të gjitha fshatat e vlovët. I filani i thaj, kjo i shkati. Fëmije shkati? Fëmije, mërë, adolescent. Dili dha, ati e përpa shkollës rështuar. E janë gjera që a i tregonte edhe buzagas edhe e trishtoj njeri unë kërë i të gjonë, se nuk mund të arrej njeri unë me i fëmija ti. Vurit gjithë shok të ti e ti e të reshtit, ti e i përjeshtuam në shkolloj, se i vlaj i Sadik Prentjes, edhe i e futur këtu, i tha me hile, kërës ka futur këtu dhe të paguaj, se o të gjejur, i tha. Ti meriton vetëm pështymën e këtyre, i tha. Ma pështymën të gjithë, tha i shkërti dhe vaj, ta s'kisha ku të më në fund me një Mihal e vajti marë një patent. Dhe ishte gjallë në fakt, se unë kam qeni humur këto punë, nuk i bëja do të një bëndëzja e. Ishte shumë i zotë, jo se unë, po se shumë tjerë mikë të mitë. Merë në telefon drejtorin e patentave. Po e merë si kur e bënd zërin të anisë, e kështë filluar të rritej, e bënd zërin të anisë i kur qenë nën kryetari Komisionit Planë Shtetit, që që kufi me këta nga vranishti. E i thot, a i urdron një kush jeni, i thot, jam filani, i thot, o, shoku filani, urdron, i thot, qatë një. Ma se që kam një pa tje, i thot, do të marë patentën, a i dhe, i thot. Pa nuk e di, sa e i zoti është, thot, të vi nesër, të vi, i thot, që nësot jë nesër, a i shë pë vajtet nesë me, qështë gënjeve dhe zhiti, së kështë parë makinë me sy, kërë në brënda. Po punëma të të angishtë a isë, së të të kështë unë. Nuk i ndaj humori dhe kur kështë e gjera të vështira, kalova ato pasaj të amfiluan burgjet. Dhe ajo që më kalon për shtypje dhe kam dhe një tregim me bazë rëfimin e zjajt,
është gjyqi fundit. Është martuar edhe dy herë, se dhe hyrë del nga burgu, nda me të parën mori tjetërën, këtë që ka tani. Po, kur i dhanë këtë karën e levdishme, me herë të mirë, dikur e panë që prapë dhe atje që ndrojkë. Se ishte kockë. Se ullu hume. Ishte kockë gjithi. S'kishtu le fare, dhe më dhe. Edhe që me ishku, kur të themur i shkurtur, me rëmën, se ka që zjaj. Kur më duke i mua i shkurtur jam unë. A i që me i shkurtur, po më njërën si ecë të kurë. Po ka pa bidhë. A vashë të dërzitë shumë. Lap tipik, e? A vashë të shumë, se të në njohën që jemi nga që i kumë. A vashë lërë më rati, të shumë edhe të në njohën, së në prishet mu. Edhe, unë ngritë prokurorit, flasë për gjyqin e fundit. Ky armik i betuar, ky kështu, dhe dilte prapë, e vllai. Il fratello, si të është e vllai Duçës, vllai Duçës e për marë, kur i thanë, i e gazetar shumë i madh, i thanë, kush të bëri, nga i gjetë këto materiale që u bëre, ka që dëgjuarit, është ajo që i dëgjuarit, është ajo që i vllai Duçës. Il fratello, është ajo se nuk je budala. Edhe ky, po këti i doli për tërsa, që i doli vllai Duçës për marë. A më në funda i, thot, të i tratari, thot, e kërë. Më thuajnë që i kemëri ti, i tha se më duke të nga trova, prokurorit. Duhet e mërim, ti, i tha. Jo, jo, i tha, duhet të di se kush më dërnën, i tha e mëni. Jo, i tha. Ti e nga jo lagja, i tha, e grekëve të vlorës. Popullin është një me unitete, me ma për lerje. Prokurori me vëllat. Lerje, të atë tua, ti tha, i aku është kretari që i kretari që i ke nga lëmë i vlorës. Qa ti më të zëjaj ta, i që të nuar me kohë. I tha, i aku është... I aku është prerë të dënimin me kohë. Prit i kostumit i ku. E i tha, i aku është kretari që i shtit. E bëjmë që burat e ta. Shkojmë, kontrolojmë në shpinë të ndaj ta. Në fund të sepetës, i gjyshës ke flamurin grekë. Kërës i galata në gjyshë. A dhe e latë punë në të atisë. Më bëri për shtypje se ti the, ti ke mbajtur një qëndrim që mbajtë më në të pende në gjyqë, po më the që kjo ka mbajtur një qëndrim akoma më... Po jo, po kishte lëndën kjo, më s'kisha atë lëndë, që ti bëje edhe për qeshë. Unë i bëja për qeshë për gjera të tjera, se mua për shumë më kërkone e sapë për një vrasje që bëjë kur në isha 2 vjeqë. Atërë do thishë, do bëje humor se të më, prokurorit është kam qenë me fustan në tërë, unë se në male me fustan i lënë kalemajt atje, të shënditën vetë si të duhe në rrugëve. Dhe që eshtin këta kuadrë, të të shënë këtë talët. Në shtalë është, në fustan isha vërtet në 25, në 23. Kurse ky, kishte lëndën tje bëndë për tjesë. Se e lamë në fund të ratina, dhe i tha, kemi të gjitha të dhëna të vërtetuar, i tha, që ti ke sabotuar, i tha, karot me plehë organikë. O, zodi ma. Ke hedhur kaqë karo në rrugë, kaqë kështu, kaqë kështu. O, zodi prokurori, tha, unë, dhe këtu vjenë maja e gjyqit zijaj, unë i tha, nuk i kam hedhur rrugëve, i tha, ato karot, i tha. Se unë ato karo mira rrugën, i tha. I kam shpur në fushat, që të bëhet grurit, të piqet, të korët, të shijet, të bëhet bukat, hajë dhe trotet, të hajë gjukatë, si thë. Edhe i kam shpurë në vreshta, të bëhet të rushi, të bëhet verë, të pish dhe trotet, të pish gjukatë, si të pish. I të lëndisi. Dikur e gjukatë, si që i vjetër, shkete, nuk i drojë, o, zja, i thë, si thë, sarmik muaj. Bëllë që në ngope, i thë, me të, i thë, se nuk kam që të bëjëm, i thë, do të dënojmë, e dënuan. Dhe pa Amerikën në fund. Kur doli nga Burgu? 90, pa 90, në 87 në duket. 87 në kanal. Një jetë e dhimshme? E dhimshme shumë, po e kaloj me kurajo, me bururi. Fëmi? Ka plot, se i ka me dy qeta. Edhe të parën, edhe të dytër. I tërse që shatë dilio, e ma mirë tërse kalamaja. I ka në Amerika, po i ka në... Në Amerikë të gjithë, ha? Gjithë në Amerikë, më duket një vajzë me atë të parën, që është martuar këtu, atë se kaluaj, dukur se të tjerë dikati.
Interesant, dhe me thënë, fisi Sadik Prentet nuk shenë ka shuar, bla, ja, i pas ka shumua. Ja, ja, ka shuar, ku e lindë zja i qua. Po ka fëmijë të mirë, se unë i pash në Levenica, ditë që varosëm zja i. Ata e lanë këtu një natë. Në Tiranë? E në Tiranë, tek një nga këto ceremoniale të varrimit, që të vinë ata mi që kishë në gjuar që zja i, pasaj të nesër më jesë, e përsollëm për në Levenice dhe në nderuan mjaft miq të mitë të zjajt. Herë në atje ishte bol, ishte plot. Levenica tani ishte tharë, po atje duke që kur që shku në tri fshatra. Levenica është nga rrugës Lumit të Blorës, apo? Po, kalëm Bratin, aha. Vjen Levenica pasë. Hysni Levenica, pa. Është nga Levenica? Edhe tarikati këtyre është. Njëti fis janë. Njëti fis, për jo afer. E qartë. Shumë interesante historie Lavrisë, sepse ka pasur, neve njohim që ka pasur shumë partizan, po ka pasur edhe shumë nacionalistë. Po, ka pasur. Të egrë edhe të fortë. Po, në luftë në Vlorës, a i që mori komandë dhe policijë, si pari ka qëna me të Levenica, po nga këta Levenica që thotë. Të këti i sniutë. Gjaj i sniutë, nduka dhe një shkatë të. Edhe rrinin bashkë në shtëpinë e këti, se ka qënë shpje madhe e tjatit këti, të zjajt. Rrinin bashkë atje, shkon të Sadiku, vinë të Ishniu, që që me kraun tjetër, bëshin, hanin e pinin bashkë, do me thënë, nuk e kishin shpur atë... Luftën e klasave. Nuk e njën fare luftën e klasave. No, si shpjegohet e gërësia pasaj? Ne kemi pasur një luftë klasash që, do me thënë, harriti për masa, që vetëm në Rusi u njofën, në vëndët e lindjes nuk një fejtjo që dënohi babaj dhe pësaj mere i familje e ti, përshurim të ti. E di, base kam gabim se unë nuk shqohen për mëndjet të hollë, po me që më pyetim, unë dhe me ndivitim. Që të qeha që e gërë një vënd, kaq të vogël, me i popullësi të uritur. Që po të gërmosh të kruash njërë për përshurin? Për mua i vetë mishkak është për mua sepse a i që komandoj në emër të asaj partijës që se lakur të themeloj, që se ka në i meritën dhe rogja për të majtën shqiptare, ka meritën që nuk e lejoj të bëj partijë normale të rjetë saj. Sa po mirë i vesh nga politika i kërdiste. Dhe unë më vjen mirë që ishte një krasitës, a i shikur të kishë mëtër dhe 5 vjetë, në basë në kishë pëtuar dhe kjoj me zotë holë, se do krasiste. Po fakti që e bërë jaj të egrë luftën e klasa për mua, është shumë e dyshim të bindja ti si komunistë. E ka përdorur ato si kulish pashaj për të sunduar, po asë bëj mera për komunistë ma jebër. No, të më ka bërë përshqipje dhe dishka tjetë, duke pyotur Glonjat, rolin e të mërshme që kanë pasur emisarët Jugoslavë në zhdukjen e nacionalizmëve të Lavrisë. Po, atë se kanë vetë Jugoslavë. Edhe dy emisarë partizanë shqiptarë që s'po jo për mëndemërin se pasaj u dënuan nga ndërrogja, po do më thënë hoqen dhe ata kalvari në tyre, por Vlora është goditur rëndshëm nga Jugoslavët. Jo, unë se dija, po nuk duke kërkuar ku ke kotë tepër edhe gjëra që është. Së të hinë shumë në punë. Ndiku gjitha që qarku mi përvëlluar nga komunizmi është qarku që kishtë gjithë në byros të vetë. Kjo është në të vëllora. Shkodra vjene dyta. E atyre bravo qoftë që kanë vërnu lërimën, se njëri vërnu lërimën dhe për një vrasje të një vëllë. Po vrave një fëmi, thonë dhe libre dhe shëndja ke vrarë gjithë botën. Ata bëjnë mirë. Këta së ndihën se o vjenërën se kanë kushërit komunistë. Kanë vdekur pa ndirë, shkretës. Qa di përse? Zia i ndije, në fakt. Interesant. Zia i ndije edhe... Mua më vjen mirë që kisha miqë dhe si zia i, me gjithë se në burë kemi qenë në dolap të ndryshëm. Unë e bëra 20 vjetë në Borrele, pastaj një vit e gjysëm kampeve. Qa muaj këtu në Tiranë, të re, kur kërkonin redaktorë këta... Mua më betë... Dhe të them, më betë qefi që migu im, Daud Gumeni, ka dhe këta anën njerëzore, që respekton njerëzit që ka nikur nga kjo botë edhe që që i shikon më tepër këtë prizmi njerëzor, fatkeqësi njerëzore, jo anën ideologike. Ja më shëshme, i nuk të bezdi se zi ja i se dinte që unë se besoj shumë të majtën.
Edhe i thosha zia. E majtë, ti çdo të thot, i thosha, unë kam mësuar nga këta gjuhëtarë, se vetë jam gjuhëtar, e përdor gjuhën për shpreh hallat e mia. Çfarë do të thosh, se nuk donte ti ashaj. E mbajtur dhe zi, thosha unë, e ngathët. E djata është e shkathët, me këtë bëhen gjitha punë. Me këtë. I ke rregulluar ti këtë, thosha, se shquesh për të rregulluar, nuk pranonte. Dhe vitamin, atë ngulmimin e tij, ose ai kishte atë hierarkun e komunistëve të vllaj Sadik. Nuk ke la. Se hodhi kur poshtë. Ja, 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 se hodhi poshtë, për mbrojtje dhe kur të në. Së friste e për. Daud, atëheve, në mbyllje të bisedës, unë të falenderoj, është ndoshta një histori kjo, e, sepse ne e marë me gjithë e shfjall e madhe, kjo të jesh marrë me të persekutuarit të djathës, se edhe me ata nuk kemi marrë, i kemi përdorur. Asnjëherë nuk i kemi hyrë një biografi e serioze të tyre dhe kushteve kontekstuale pëse ndodhen vrasjet e persekutuarit. Tani, unë i kam dëgjuar gjitha kambanat, më falë. Se të dëgjuar gjitha kambanat të ndimon për gjykimin të në tjë. Po kam dëgjuar edhe këto kambanat e qera, tani, më këmësë. Më kanë futur mua në të gjitha ato copat e partive komuniste, nga Hysni Miloshi të këta të fundit. Nuk jam zëmëruar, për në madhe se ata ta din për ti. Jo, po, një shikimit të kesh, iftoti historisë në edhe po, të kesh një emision të veçantë. Për vuajtje të këti vëndë, jo për mua të kuptojnë. Unë jam akoma e gjeshtë pinë, nuk kam ikur nga fiqiri.